Një punishte në Bullgari, gjatë një dite normale pune, pati disa vizitoras pak të zakont. 7 ushtarë amerikanë të armatosur, hynë në punishte dhe u kërkuan punëtorve të uleshin në tokë, edhe mos i kundërshtonin. Pas i kontrolluan ambientin, ata u lërguan. E gjithë kjo ngjarje është kapur dhe filmuar nga kamerat e sigurisë të punishtes, në pronësi të kompanisë inxhinierike Kim. Marin Dimitrov, i cili zotron kompaninë Kim në Çeshne Girovo, u tha gazetarëve të Mërkurën se i kishte ngritur një padi kundër atyre që ishin përgjegjës për incidentin më 11 maj. Kjo është absolutisht e papranueshme në asnjë mënyrë. Unë nuk mund të gjej fjalë për të shprehur. Jam ofenduar, po shturuar nga gjë e tillë. Duke se kemi bandit, kriminal dhe pse po kurojmë aktivitete normale. Një nga punëtorët e kompanisë, Vasili, dha këtë deklaratë për Nova TV. Ne ishim me shpinë dhe po punonim. Të tjerët më thanë se hyn trupa ushtarake, i pash me mitraloz drejtuar drejt nesh. Ne ishim shumë të stresuar, fillova të vrapoja, isha shumë i stresuar, nuk dija çfarë bëja dhe atë që po thoja. Ky simulimi i ushtarakëve po zhvillohet në kuadrin e stërvitjes Swift Response 21, e cila po mbahet në Estoni, Bullgari dhe Rumani.